Përshëndetje ti ma Red Lightning tu, para se të filloj kjo video dëshoja të të regoje se dje edhe patje nuk kam mund me upload e u video për shkak se kompiteri më prish, da është koma një kompiter tjetër dhe nuk kam as files, as intro, as diçka kështu, dhe jetë thjesht kështu si është. Pra më qërë, shpresë që ti përkeri. Përshëndetje Red Lightning tu, mirë se vini në episodin tjetër në Minecraft më qërë sot. Do të luajmë një map ku duhet me gjetë butonin find the button. So jam sot me Quoxin, përshëndetje Quox. Përshëndetje. Pra, dhe sot kena me bo një shtupisë duke të map i ku. Prit, ku ishte mo? Që, shiko atjer, find the button. Gjitho të end level. Kemi qërë, do nisim tash. Don't forget your hint levers. This button will only work once, no cheating. Okay. Rules play on adventure mode. Okay, ta shumë se qëfar adventure far mode ishim. Open to LAN apo adventure check with adventure start LAN world. Okay, edhe pse qitë në LAN. Okay. No cheating, s'ka shifra. This map should be multiplayer friendly, should be punjën vetë, s'ka lidhë. If not, please leave a comment, no contact me. Okay. Oh, she dark night. Oh, she go ka kam bërë veç. Po, kemi dhe këtu, dhe shpresoj dhe kjo texture pack të ashtu. Don't forget your hint levers behind you. Okay. Qëfar drejtin është? Ah, hint, vërte, që kjo nga të regon hintin se ku është butoni. Okay, era par, leveli par. Nuk mund të gjemë butonin, ku është butoni? Butoni ku është? Ja. Okay, leveli par, shiko se kam bërë sa po. Leveli par, let's get things started. Që butonin e par është të përë? Sa i rënë tjera. Okay, welcome to the pumpkin patch. Ajde ta gjem butonin për sëri tash. Okay, kjo duket pak si bak ma e rënë. Leveli 2. Ja, që ashtu vrabës, do t'i këmë të në shta. Ja, ja, që shka. Oh, përshif. Qërë dhe në. Shikojnë këtë, po dhe ta gjem e këtë butonin tjetët. Shikop të sa fort që në këtë mebi. Po, kjoj. Kjo level duhet me qenë shumë i rëndë, sepse ka gjëra që lëvizi shiko ta janë dordoleca. Okej, të shkojmë shumë nga qoshi. Ndjen vash dordoleca? Jo, nuk po çdi, të shkojmë shumë nga qoshi. Shpresojmë ta gjim. Po më shumë vë. Nuk ja kam vënë se ku është. Po më jep nga pema. Okej, çkem kështu. Shumë herë sepse ka shumë. Po. Për shqipë e ikti mëre? Për shqipë e vitë, soma ma nga të rejtë. Eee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 e
barrit. Ta është duhet me... Në gjithë duka. Ah, po. A pëse... Ja. Wow, që fa leveli. Bu! Shiko që leveli... I vetë, wow. Që fa drejtin? Shikoje. Që fa është kjo? Ok, ki tjo ga, ki super, ki ka kjo anë, që kema po nga kjo anë? Ku thujë ti? A po që më bëllë në dja? Sepse onë në dja? Jeta, jo, përse dhe dhe. Jo, të e, po. Këtë onë në dja, të është gjërë me mirë, që që kemë bëllë në dja? Kështu, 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 bo, shështë e se va ju. A zhështë. E po në teren tjo ka të, nuk ka, ok, ups. Tu s'pas ka asë një dja. Kjo është si maze, po, të është e kishim sak, në fakt. Po të është e, nga të rungë, që që, ja kështë botën, që fa kemi të, kjo le, që kemi tek leveli tjetër. Ja kështë botën. Is the fear of slime? Ah, slime që kemë të. Ja kështë botën. Vlog up is slime, ku është botën? E, çfarë është? Kjo është slime është. Ok, kjo tjetra. You don't like spiders? Oops, bo, this spider është. E, kjo ka shumë, vërtet, find the button që ma kjo ka super. Linkë në description të dëshirën i ta provonë dhe gjerë, Minecraft. Tash, tipim dartë. Thëm të upu, sa erë të është. Besë se nuk kena me jetë kësa rabe. Në shkëm. Së ka shumë në shpatsi erët. Ka shumë në shpatsi erët. Oke, këndi lartë si ishte. Unë përsh... E, atje, atje, bëtë. Unë përsh... Unë përsh... Ja, s'ka shansë. E, këtu dhe tjetë. Ja. Nuk ka shumë dritë, nuk shumë piqë shumë. Oke, nuk ka asa ty. Shkëm kështu. Ja, këtu dhe tjetë dhe. Nuk jo kam idejnë se ku është. Me lakë të gjithë ditë. Dhe të ndonë gjithë qëshët. Gjithë qëshët. Eee!
Ja, Më ok, se që ka që shumë, bledhe? ok, që shumë, ok, sorry, sorry. Tu? Jo. Ja, shumë keq të Spider-Sat. E, mos jetë të mrejnë. Po lujer. Ja, mos ka lidi. Aaaa, përshive. Qka? Gjetëm dhomë sekrete. Përshive. Ok, këtu dhe tjetë 100%. Për jashtë dhe mu. Shive. Ok, super. Ku ashtë të tash? Ja, batën. E, kjo për gupsh. Zash. Po. Nga më bërgjë një përshisa herë të. Ej, që shumë kjo? I am watching you. Oh, kjo me... Po, më të shikoj. U gjithë të. Manë gjithë të. Shkime që. Ej. What the fuck? Gold is people, gold o. Mos jetë për fundi këtyre. Shë. Jo, njëra për këtyre dhe ti. Sa bërën të. E po këtë kjo dhe ti. Ah, yeah, sekrete. Is the fear of books? Jo, nuk kemi frikë nga libra, apo kemi? Jo. Okej, këtu kemi librari. Oh, kjo do tjetë një nga më të rëndë, sepse shikonën të merën mend se janë libra gjithë kumë. Tu shpresëm se sorry, these books are damaged. Ja, kështë. Oh, zëti ma. Dritken. Po shifë. Dalje. Paska të njëzë se e këmë bërë një gjithëm. O, bo, shive, kjo t'jë nga e friqme. E, duhet me gjithë me në këtë rësirë, vetë me një torqë në dorë. Oke, do shkëm diri në qoshë. Ej, don't let him get you. O, zëti marë. A di që është kjo? Bënë mos e letë të t'kapi. Mos e letë t'kapi, shukë që është. Mos në atremi se për zotin e qepën boks këtë. He know where you are. Ah, kjo e din ku jam unë. Jam o kjo jam, o qen. Kuje. Hapi, ja. O qen, bil qen. Dil, bo, dil, se sta kon prike, ma. Oke, okay, kuje mi tash. Kim shku drejt, shiki, kim api së baroka kur, ma. Si a kon... Ja, bu tërmi. E, gjete më në fund. It's not over until you die. Oh, nuk kam baruar, deri sa të desi që më kanë shkujtë. Jen is blown up by creeper. Kjo e kam vrarë creeper i e kam vrarë e ka qasë për creeper. Ja, ku vitoni? Here, yeah, so, here lies Rick, he was huge. Rip, rest in peace, tu jas tjo. E po këtu dhe tje qeku e në button. Tu të frak e një, më s'kemi qak e dhe shtemi për button në ku. Oh, bo. The more is the merrier. Oh. Po, kam më një. Po. Shiko qarë me. Oh! Jack Gjikundi. Në dhe qëmë që lidhëm Ursula Johnson, John Doe, Jane Smith. Po është? Që është të kërë? I, shi në e rrinë. Oke, këtu po është dhe tjetë. Po së më nështë të qëllish. Që së në amë, jam e të uvër të. E po ku dhe tjetë? Ku dhe tjetë atës? Dhe të gjithë të nalë? Blatë. Po është më butoni? Blatë. Ku ti blatë? La dhe e ku ke dërë. Kumëre? Ja. Tua? Po si që të bëjë? Në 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 në. Jo, mëre. Pa për njëta. Tu më i të në. Ja! Sa vogë. Trick or treat. Ok, kemi shpi i këtu. Tu më adhën trick or treat. Po që? E! Uj! Në të kom i denë që shë është kjo. Se unë e kome në texture pack. Pik, jo, mërë vetë ashtu gjithë ka. Tarë së është duj. Ja, kjo bat një... Se ka shpet? Are you afraid of dark? E e friksuar nga rësira? Jo, se e djetë am buton një tuk. Tell me, Red Lightning Steve, what are you afraid of? Oh, për që fare am friku. Pra s'gjëjë, bosi. Pra s'gjëjë, bun. Fërë ke frik ti. Are you afraid of enforcement, isolation? Ja, ku është butoni të është? Da qa. A oj, ja butoni. U si dalja është është? Ja butoni. Ehehe, vetë ashtu në arët. Are you afraid of heights, red lighting? Ah, a ke frik nga lartësira? Jo, bo, si s'ka frik, se ka ujtë tu. Si kësha frik, jo, vërka ka frik, bo. A ke bo zbini? Ja, ke bo butoni. Wow, good job. Falinder. It's okay to be scared. Oh, it's okay to be scared. Fear is normal, po dhe unë ashtu po. Është në regu, po të... Dale, kam një... Po...
Ando t'i vëm tu. What the fuck, shi të kam një bërë. E pa, nice job. A shi kush, e ja, dhe tu një. You're almost done. What? Saj, ha ha. Shka? E pa, ja. A kjo është nether, vërtet. Shi vëllava. Shkojk. Nether, o, oh, shi vë në... Në... Gjenem më kam, më ka pru mu. Gjenem? Po. Jo në parajs, po... O, oh, këtu poshtë. Të të mund, të poshë të mund. Nuk... O, jo, kjo është slime, slime. O, aty duhet kështë i përbërë. Faj, duhet kështë i përbërë, po. Shja pa më dhe. Okej, që kemë kështu? O, qëfar është kjo? Është një beacon. Ja, butoni. Ja, butoni. There are two exits in the jump. You are lame. A, qëfar më tha? You are lame. Try again, you are lame. You are lame, jump. Try again. Qëfar dhe t'i dhe? O, dhe t'i dhe? Po ku dhe t'i dhe? Tup. Bu! Dhe t'i dhe? A, jo, që më rëjnë në fakt se... Ej, po hindat të ne gjithë gjithë në regull, hindat në t'i. Ishin t'i, okej, milk. Të pi milk, dhe dhe më barem e pëson. Prap gjërë, shpresa që i përkje këti map, si që ta shira me nërës kjetë të diku dhe në strip që të të shirojnë të apërdojnë një dhe juve. Dhe dërshimi i setër. Paqe.